Ne do të thurim lavde në përjetësi Zotit ton. Bekime, bekime dhe mirë si ju kam gjetur edhe sot. Si gjithmonë nuk do të zitim të tomo vete se dali gjithmonë gjëra për të bërë. Ato që më kanë njohur mua si mësuese në vore, e din që gjithmonë kam qenë me vrap, edhe ndonjëherë kur më duhet të kaloja tek vendet e bipopulluara që duhet kaloja për para vorës, e që pat nga dala të ku, sa po kaloja njerësit dhe sa kaloja mbra pa palateve me vrap, me vrap. Bekime, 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 bekime të gjithve. Mirë si ju kam gjetur dhe mirë se keni ardhur sërish në këtë ditë kaq të bukur kur ne do të thurim lavdë dhe Zotit tonë dhe haleluja që jeni së bashku, haleluja që ne nuk ndahemi nga Zotja asë një minutë. Uroj që t'jeni, uroj të keni një javë sa më të bekuar dhe po vazhdojmë një herë, pak minuta me përkthimin e pjesës dhe pastaj pas 10 minutash, 15 minutash jemi së bashku për të lutur për njëri tjetrin, për të lexuar psalme, për të adhuruar Zotin, për të lutur për fëmijët. Mirë, kalojmë tek pjesa e tretë. Pjesa e tretë e programit për sot. Jemi këtu, do të shkojmë në tek e treta. 2 by 2. 2 by 2. Jemi gati? Fëmijët të ndjekin, 2 by 2, 2 nga 2, Zoti porositi Noah, jemi tek... Anija e Noah. Një sekund. Ne kemi filluar Biblion nga fillimi me fëmijët, por edhe me të rriturit, sepse ne jemi së bashku këtu. Edhe një herë. The earth filled up with people, but they sinned so much that God was sorry he had made them. He decided to send a flood to wash away everyone on earth. There was a man named Noah who wasn't like the others. Noah loved God and obeyed him. God decided to spare Noah and his family from the flood. Kalem të këfajsha tjetër. Ju tash me dine, fëmijët dhe të rriturit e dinë se si kalohet nga një faqe. Ja kështu, kalem të faqe tjetër, tak? God warned Noah about the flood. He told him to build an enormous boat with a low roof, three decks, a window, and a door. In obedience, Noah built it. God told Noah to collect two of every kind of animal, one male, one female. Then Noah, his family, and the animals went into the boat. God shut the door.
God shut the door. It rained for 40 days and 40 nights. Water fell from the sky and rose from the oceans and lakes. Even the tallest mountains disappeared beneath the flood. Meanwhile, Noah, his family, and all the animals were safe in the boat, floating on the floodwaters. God had not forgotten about Noah, not even for a moment. God sent a wind to blow. The waters went down. The boat rested on Mount Ararat. Noah sent out a dove. When it didn't return, he knew it was safe. When the ground was dry, God told them to come out. He put a rainbow in the sky as a promise that he would never flood the whole earth again. Okay, dhe këtu po e përktheon. The earth filled up with people, but they sinned so much that God was sorry he had made them. Dhe volumin sa lexojon. The earth filled up with people, but they sinned so much that God was sorry he had made them. He decided to send a flood to wash away everyone on earth. Toka ishte mbushur plot me njerëz, por Zoti, por ato mëkatuan shumë, sinned, në të shkuarën mëkatuan. Ju e keni mësuar fjalën sin, but they sinned so much that God was sorry he had made them, sa që Zoti i vinte keq që i kishte krijuar. He decided to send a flood to wash away everyone on earth. Ai vendosi që të dërgonte një përmbytje për të fshirë të gjithë njerëzit në tokë. There was a man named Noah who wasn't like the others. Ishte një burrë që kishte emrin Noah. Ai nuk ishte si të tjerët. Noah loved God and obeyed him. Noah e donte Zotin dhe i bindej atij. God decided to spare Noah and his family from the flood. Perëndia vendosi që ta ndante, ta shpëtonte Noah dhe familjen e tij nga përmbytja. God warned Noah about the flood. Perëndia e paralajmëroi Noah për përmbytjen. He told him to build an enormous boat with a low roof, three decks, a window and a door. Perëndia i tha Noah rreth përmbytjes, flood, përmbytje, flood, dhe ai i tha ti që të ndërton të një anije shumë të madhe, me qati, me tre deks, tre kuverta, shtresa të anijes, dhe i tha që të ndërton të, ju kërkojmë djes, jemi këtu, a window and a door, me një dritare dhe me një derë. In obedience, Noah built it. Duke u bindur, Noah e ndërtoi atë. God told Noah to collect two of every kind of animal. Perëndia i tha Noahs që të selektonte, të përzjedhte dy nga secila lloj e kafshëve, nga secili lloj dy. One male, one female, një mashkull dhe një femër. Then Noah, his family, and the animals went into the boat. God shut the door. Dhe pastaj, Noah, familja e ti, dhe kafshët, shkuan anija, dhe Zoti e mbylli derën. God shut the door. Kur dëgjoni jo shut the door, mbylli derën, family, familje, teksa ju do ta dëgjoni shumë herë, po flas për fëmijët, për të rriturit, dhe do dëgjoni dhe për kthimin, do të përfitoni shumë. Pasi ti keni marr Biblën, pastaj do të filloj, por ama kur ne të mbarojmë të gjithë këtë programin nga fillimi, do të filloj të shpjegoj anglisht pastaj me gramatike me të tëra. Po kështu mëson shumë. Unë për vete kam mësuar anglishtën duke dëgjuar histori. Tashtë. It rained for 40 days and 40 nights. Rashi për 40 ditë dhe 40 net. Water fall from the sky and rose from the oceans and lakes. Shiu binte nga qielli dhe mbushi oqeanet dhe liqenet.
Even the tallest mountains disappeared beneath the flood. Madje dhe malet më të larta u shtukën poshtë përmbytjes. Do me thënë, unë kam studiuar gjuhët e huaja, po gjithmonë duke dëgjuar është shumë mirë. Më thonë më mirë anglishtë. Meanwhile, Noah, his family and all the animals were safe in the boat, floating on the flat waters. Ndërkohë që Noah, familja e tij dhe kafshët ishin të sigurt ananje, e cila lundronte në për ujrat. God had not forgotten about Noah. Zoti nuk ishte harruar për Noah, not even for a moment, madje as edhe një moment. God sent a wind to blow the waters went down. God sent a wind to blow, Perëndia dërgoi një erë që të frytte, ujrat ulën, the boat rested on Mount Ararat. Dhe ania qëndroi në malin Ararat. Asnjëherë se kam thënë mirë këtë, ju të mund të ma shkruani Ararat. Noah sent out a dove në shqipë, nuk e Noah dërgoi një pëllumb. When it didn't return, he knew it was safe. Kur pëllumbi nuk e kthye, ai e dinte që tashmë ishte i sigurt. Marsita e ka mësuar anglishtën në kishë nga misionerët, pastaj shkova në kurs. Unë kam bërë kurs anglishtëja dhe nuk është që kam qenë në kontakt shumë me misionerë, të më tonë. Në fillim fare, kur kam qenë 18 vjeqe sa po fejuar, mund të kemë kontaktu një ose dy. Po ato kam folur, ato kam dashur të mësojnë shqip dhe kam folur. Un kam përkthyer anglisht me të huajt, po jo që kam qenë në kontakte sepse un kam qenë shumë pak në kisht. Po kam përkthyer, kam shkuar edhe në përbot si përkthyese dhe kam bërë mësuese në anglishtes për 13 vjet dhe mësuese në gjuhë shqipe për një vit, domethënë një vit e gjys. Sepse jam diplomuar në gjuhë angleze dhe në gjuhë të huaja në fakt dhe në gjuhë letërsi. Atëherë, when the ground was dry, God told them to come out. Kur toka u tha, Zoti tha atyre që të dilnin. He put a rainbow in the sky as a promise that he would never flood the whole earth again. Dhe ai vendosi një ylber në qiell si një premtim që nuk do ta përmbyste më të gjithë tokën. Dhe këtu mbaron historia e tretë. E shikon sa të mira ka që të shkojmë në kishë, siç thotë dhe më të Marsida. Marsida Sali, bekime shumë motor, nuk e di në të mënja. God put a rainbow in the sky as a promise that he would never flood the whole earth again. Këtu është një question, është një pyetje që true. Perëndia vendosi një ylber në qiell si një premtim që ai nuk do ta përmbyste më të gjithë botën sërish. Këtu është pjesa e tretë, 2x2, 2 nga 2. Ne kemi mësuar se si u kriju bota, ne kemi mësuar mëkatin e parë, the first sin, and now we are at the third story, 2x2, 2 nga 2, sepse Zoti i tha Noas që të merte të selektonte, të përzjethte të gjitha kafshët, 2 nga 2, ka shumë të si kënë numëri 2, sepse nga një 2 shë është kryuar bota, dhe 2 nga 2 sërish, pas jo përmbyt që shka Noa, zjodhi të gjitha kafshët, 2 nga 2, a male and a female, një mashkull edhe një femër. Japë se ne besimtarë të Zotit i dim gjërat me themel dhe ne gjithashtu, ne dim të vlerësojmë edhe burën edhe gruan me të njëjtën vlerë, me të njëjtën për më të rritur që e kuptojnë për shembull pse ne jemi kundër poligamisë, sepse Zoti jonë është kundër poligamisë. Mirë, fëmia do ta dëgjojnë sërish këtë histori dhe nëse duan, mund të më shkruajnë se bashku me prindrit e tyre në Messenger, mund të ma thonë ose këtu mund t'i bjen në video edhe mund të ma tregojnë histori në anglisht. Mund të bëjmë pyetje përgjigje, unë e pyes në anglisht dhe ai përgjigjet. Për shembull, ti u pyes një herë në shqip. Pse Zoti zgjodhi Noan? Pse Zoti e shpëtoi Noan? E mësoj se si të ndërton të njani e dhe shpëtoj. Pse?
Hajde së bashku me gjyshat, me prindër që jeni aty. Hervis, shpet e shpet përgjigjo. Pse Zoti e shpëtoi Noan? Haleluja. Zëmbi e zotërës Jezus i amen. Ha, shpet e shpet, pse e shpëtoj? Sepse Noah? Sepse Noah beki me shumë më të mërësida. Sepse Noah ju bind, pra, sepse Noah ju bind. Si që kemi thënë edhe në fillim, kur Eva më katoj, atëherë ato nuk ju bindën Zotit, dhe Zoti i përzurin nga kopshti. Edhe, sot po flasim që njerëzit, pasi ishin shtuar mëkatuan, bën mëkat pas mëkati, atëherë Zoti ishte shumë i mërzitur me njerëzit, ishte shumë i mërzitur. Unë deri tek komenti i vëllarit Vis Mirtyet, amen, motër Marsita bekime shpëtime dhe kaq bekime, të gjitha bekime vëllarit Joni, deri këtu, nëse keni dërguar nuk më vinë komentet, për ju vazhdojnë të shkruani që atëherë, sepse Noa ishte një njeri besnik ndaj Zotit, ai e donte Zotin, ai binte Zotit. Pra, dashuria jonë për Zotin nuk është thjesht që oh, sa të dua Zot, dashuria ime, ti je gjithçka për mua, por konsiston në bindje. Ne duhet të bindemi. Edhe fëmijët që janë me ju, edhe ju, të gjithë të gjithë që ne duhet të bindemi fjalës së Zotit. Edhe fëmijët duhet të binden prindërve. Prindërit sigurisht që duhet të mbështeten tek fjala e Zotit, të jem plotësisht besimtar dhe të krishterë. Dhe ne duhet të jemi qenje të përulura, sepse pavarësisht që Zoti na do shumë, na ka krijuar sipas shembullit të Tij, na ka dhënë gjithçka që neve na duhet. Zoti që në fillim fare i tha Adamit që e gjithë toka, e gjithçka, gjithë botanika, gjithë kafshët e tokës, kafshët e detit, gjithçka që ndodhet është në dorën tënde, i tha Adamit. Por i kërkoj që të mos hanin të kajo pem, sepse Zoti donte të tregonte lartë madhërinë e Tij, madhështinë e Tij, sido që të jemi, edhe pse jemi si pas shëmbulltyrës e Tij dhe ne mundemi të bëjmë gjithçka me anë të Krishtit që na forcon. Ne nuk duhet të harrojmë kurrë që duhet të bindemi dhe të adhurojmë Zotin. Sepse dashuria, okay, të adhurojmë Zotin, të këndojmë, kjo është dashuri, ne gjithë ditën të lavdërojmë Zotin ton për veprën e Tij, por ama nëse ne nuk bindemi, nuk bëjmë atë çka Zoti thot, atëherë tjetër gjë flasim me gojë dhe tjetër gjë bëjmë dhe Zotit nuk i pëlqejnë ato njerëz, sepse Zoti është Zoti i zemrave dhe Zoti di një zemrat tona dhe do zemrat tona të pastra, plot sinqeritet, edhe gjithashtu Zoti e di se çfarë bëjmë ne, por ai kërkon që ne t'i bindemi, sepse ai është i gjithdijshëm dhe di gjithçka, por duhet që ne t'i bindemi. Ju mësuat fjalën flat, ju mësuat fjalën they sinned, u kthye në folje për shembull, ato mëkatuan nga dedim, het me i dhemi, flat është përmbytje, the earth, toka, e kemi mësuar herën e kaluar, dhe God decided to spare Noah and his family from the flood. A i vendosi që ta shpëtonte, që ta ndante Noah dhe familjen e ti, ta shpëtonte nga përmbytja. Warned, është fjala warned, para lajmrim, ju qunat kërshkoni në rrugë, në aeroport, ose e kene lizuar gjithmonë warned, këtu është këtyr në folje. Shtuar një edem, pra, po është këtyr në warned, më pëlqen shumë të shpjegoj gramatikën në anglishtes, por nuk është momenti. I thati që të ndërton të një anije të madhe, roof, është fjala qati, dex, ju e dini fjallën dex, to collect, gatol noa to collect, të përzjete, to collect, two of every kind of animal, dy nga se cili loj, kind, you're such a kind baby, ti e një bebë shumë i lezeqëm, por do të thot edhe loje, sepse ne dim që fjalët mund të marrin kuptime të ndryshme, kind, i këndshëm, por edhe loj, kind of animals, të gjithë lojet e kafshëve.
One male, one female, një mashkull dhe një femër, then Noah, his family and the animals went into the boat. Pastaj Noah, familja e tij dhe kafshët shkuan në anije. God shut the door. Kur themi këtu God shut the door, kjo dhe që lexohet dhe sepse fjala do fillon me bashkëtingullore. Ndërsa Zoti e mbylli derën, ndërsa më lart his family and the animals, animals fillon me zanore dhe prandaj lexohet the. S'ka problem, ju vetëm lexojeni dhe dëgjoni përkthimin tim e the dalin ngadalë. It rained for 40 days and 40 nights. Ra shi për 40 ditë dhe 40 net. Water fell from the sky and rose from the oceans and lakes. Uj ra nga qielli, sky e kemi mësuar, fell ra, dhe filluan që të rritesh uj detit dhe i liqeneve. Oceans and lakes rose, kur ngrehet niveli. Even the tallest mountains, edhe malet më të larta u zhdukën, beneath poshtë. Meanwhile, ndërsa, të mos bëhet mbi mësim, ju thjesht dëgjoni atë që ka thash më përpara dhe përkthimin. Le të kalojmë këtu. Pra Zoti kërkon që neve të bindemi, por në që formë i bindemi ne dhe si e tregojmë neve dashurin për Zotin? Duke ardhur këtu, duke dëgjuar njëri tjetrin, duke folur me njëri tjetrin, okay, kjo është një formë. Por gjithashtu, ne duhet që edhe të merremi me punët që neve duhet i bëjmë për të jetuar, sepse ne duhet të jemi të plotësuar në të gjitha drejtimet, jo me mendimin haj sa po rri këtu 24 orën tani dhe s'po bëj asgjë se Zoti më siguron, Zoti të siguron, Zoti të do të vëmendshëm. Por edhe nëse ti je duke bërë punë të tjera dhe je duke na dëgjuar neve online, kjo është një gjë super. Por, se cili për nesh duhet të marrë kohën e ti individuale me Zotin. Që është kjo kohë individuale? Fëmijët që nuk e din, ato që janë të rritur dhe janë ende të rinë në besim, që është kohë individuale? Ne kemi thënë në fillim që njerëzit e parë komunikonin me Zotin njësoj si që flasun me ju drejt për së drejti. Për shkak të mëkatit, unë ndërprek kjo komunikim. Tani, koha jonë individuale për të folur me Zotin, kur ne shkojmë aty në cepin ton, sepse kam njohur njerëz edhe që janë besimtar, që dëgjojnë pafundësisht, që luten pafundësisht, ende nuk kalojnë kohë me Zotin, nuk kanë krijuar një kohë të tyre me Zotin. Është të shkosh në një cep aty, edhe të dish që ti po lutesh një fuqie të lartë madhërisht, ai që ka krijuar gjithçka, arkitekti të gjithçka, ai që të ka krijuar ty, çdo organ të trupit tënd, çdo qelizë të trupit tënd, dhe ai po të dëgjon dhe teksa ti shkon aty, do të shkosh dhe do t'i thuash: Perëndi, a ti im krijues, në emër të Jezus Krishtit, në emër të Jezus Krishtit të lutem, të falenderoj, të adhuroj, të dua, ti je i plot fuqishëm. Mund të këndosh këngë, mund të lexosh psalme, të krijosh një raport të ngushtë me Zotin dhe të kërkosh që fryma e shenjtë e Perëndisë të zbresë në ty. Që fryma e shenjtë e Perëndisë të zbresë në ne, ne duhet patjetër të pendohemi për të gjitha gabimet dhe mëkatet, të jemi të vetëdijshëm që Zotin nuk e gënjejmë dot. As Zotin dhe as njerëzit që janë besimtarë, sepse ne besimtarët dallojmë frymrat dhe kemi aftësin, disa nga ne kanë aftësinë të dalluarit të frymrat dhe nuk gënjemi dot. Es duhet të gënjesh askënd, sepse Zoti ja urren gënjeshtrën. Dhe kur ti jeti në... kur jeti duke u lutur me Zotin, pranoja që ke bërë gabime, që jam mëkatar, falenderoj Zotin që u kryqëzua në kryq, që për çdo gosh që mori, për çdo pikëgjaku që derdhi që ti të falesh, që të ka dashur, që të ka zgjedhur, që ti nuk je thjesht një e thjerrur apo një e thjerrur, po je një e zgjedhur e Zotit. Falenderoj për gjitha mundësitë që Zoti të ka dhënë mundësinë për të shëruar, të ka dhënë mundësinë për çdo gjë që ti të kërkosh, pasi ti je bër i shenjtë apo e shenjtë. Më falni, do ta marrësh, dhe në moment që ti e bën këtë gjë, në moment që ti kërkon në emër të Jezusit frymën e shenjtë, patjetër që fryma e shenjtë do të jetë aty me ty. Edhe në qetësinë tënde, në momentet e tua kur ti flet me Zotin, prit se do të marrësh edhe përgjigje. Do të marrësh të përgjigje për gjithçka.
Kërkoni Zotit mençuri, kupton? Kërkoni Zotit që të dilni nga çdo skut e errësirës, nga çdo skut e errësirës. Kujtohuni që ai është forca më e madhe, është supreme. Të gjithë e dim që është forca më e madhe, është supreme, por shumë njerëz e thon thjesht me fjalë. Këtë e kam pastan edhe unë. Për shembull, unë thoja, "Oh, faleminderit Zot, sa i madh që je." Ishte thjesht diçka në subkonsciencën time, por në të vërtetë Zoti është person konkret, është siç thotë edhe bota që po, ha, se Zoti do të shohë një ditë, Zoti është i madh. Po, Zoti është i madh, Zoti është i plot fuqishëm, edhe Zoti është një person konkret që flet, dëgjon, komunikon me ty. Por vendos atë të parin në zemrën tënde, të parin. Mos lejo që ti të jesh i lidhur apo e lidhur me gjatë e kësaj bote, qofte dhe me njerëzit. Është normale që ne i duam shumë njerëzit, ne jemi që një të dashura, pra ne kemi ardhën nga dashuria dhe duam njerëzit, duam mirësin, duam drejtësin, duam qështë shka të këtjel, që është e mirë, e përëndishme, e bekuar. Por, as njëherë mos të zëvëndësojmë Zotin me njerëzit, kushdo qofshin ato. Asnjëherë, sepse Zoti është i pari. Gjithçka që neve kemi na e ka dhënë Zoti. Por gjithçka që neve jemi, çfarë ke shkruar? Shkoj vonon, po kur nuk arrojnë mrekullin tënde të madhe. Mirë ditë me më të përqen kë yllë, po si të shuaj më. Bekime më të lindita, unë jam, emrin e kam shpëtime, po të gjithë më thrasin tine, që ku kam qenë e vogër. Mira tina se të doni jo. Ju bekime më të lindita. Bekime më të mira. Edhe unë jam këtu së bashku me ju për të kërkuar pikërisht këto, për të kërkuar frymën e shejtë, për të kërkuar prezencën e Zotit në jetën tonë. Edhe duhet ta kemi çdo sekond, çdo minutë. Ne nuk jemi vetëm. Dhe mos harroni se Zoti ka thënë çdo gjë që do të kërkoni në emrin tim do ta merrni. Çdo gjë që do të kërkoni në emrin tim do ta merrni, qielli do të hapet. Edhe jo thjesht për unë që po flas me ju, nuk kam asnjë lloj përfitimi dhe asnjë nga motrat që po flet me ju. I vetmi për po ne kemi një përfitim të madh, shpërndajmë ungjillin, shpërndajmë fjalën e Zotit për shkak se Zoti ju do juve, për hir të dashurisë që Zoti ka për ju, na ka mundësuar neve që t'ju përkushtohemi, sepse Zoti është i mirë, Zoti nuk e praktis kur të drejtin. Dhe si që kam thënë dhe herën e parë, mos pranoni as edhe një sekond, kur thonë që i drejti zhytet, por nuk bytet, jo, nuk zhytet fare. Nëse ne jemi në drejtë se i Zoti jon është i drejtë dhe ajo është mburoja jon, nëse ne jemi në të vërtet dhe vetmja rrugë, unë jam rruga e vërteta dhe jeta, unë jam rruga e vërteta dhe jeta, e thot Zoti në Bibël, e vetmja rrugë për të kontaktuar krijuesin ton, Atin, është Jezus Krishti, është ai trup që u kryqëzu pa bërë asnjë mëkat, asnjë faj për mëkatet tona, është ai që erdhi si biri Perëndis, sepse erdhi si një foshnje, u rrit si njëri, ai Zot njëri, që u kryqëzua për të qenë sërish Zoti Perëndia ynë, mori të gjithë barrën tonë, gjithë mëkatet tona, bekime më të manushaqe. Hajera e parë motë që të shoni, duhet i lutemi Zotit gjithmonë, jo vetëm kur të kemi nevojë, patjetër. Ne duhet i lutemi Zotit gjithmonë, ne duhet ta falenderojmë, ne duhet ta adhurojmë Zotin, ne duhet të dimë që faleminderit Zot që na ke nxjerrur nga errësia në dritë. Faleminderit Zot që ne sot kuptojmë, arsyetojmë me një mendje të perëndishme. Ne kuptojmë, ne dimë se ku është bota dhe ku jemi ne dhe kujt i përkasim ne. Edhe pse ne kemi mëshirë dhe pse ne vetë duam që të gjithë njerëzit të shpëtohen, ky është vendimi i Zotit tonë, sepse secili njeri është lindur me vullnet të lirë. Ne jemi të gjithë njerëzit zjedhin, o ferrin, o parajsën. Të gjithë pas një
përjashtim, janë të vetëdijshëm që ekziston një botë tjetër. Dhe të gjithë e dinë që kjo botë është e shkurtër, thjesht gënjejnë veten. Thjesht gënjejnë veten, qoftë ato që lakmojnë pasuri, qoftë ato që lakmojnë poste, qoftë ato thjesht gënjejnë veten, sepse e dinë që ku janë gjyshurit, ku janë prindrit, ku janë shumë njerëz që ku janë kanë shkuar, edhe diku kanë shkuar. Edhe ne lavdi Zotit, Zoti për hir të dashurisë së Tij për ne, për hir të lartë madhërisë së Tij, na e ka dhënë këtë që ne mund të na e ka lënë me vullnet të lirë. Ne duhet të zgjedhim o ferrin o parajsën. Dhe ne zgjedhim parajsën në këtë botë dhe në botën tjetër. Dhe ne zgjedhim të ndjekim Jezus Krishtin dhe ne nuk e ndjekim Jezusin thjesht me fjalë, thjesht po Zot, po Jezus, unë të dua, oh haleluja. Po Zot, unë të dua dhe për çfarë ti më ke thënë. Unë të adhuroj Zoti im. Unë puth këmbët e tua Zot. O faleminderit Zot që lutjet e mia drejtuar teje marrin përgjigje. O faleminderit o Zot që unë adhuroj një Zot të gjallë. Unë nuk adhuroj një skulptur, nuk adhuroj një Zot të vdekur, nuk shkoj të prulem përpara një varri, siç ka shumë Zoti çliroft, shumë fetarë, sepse ne nuk jemi fetarë. Shpesh dëgjoj edhe dje po lexoj bekime shumë më të manushajshe. Mund të më shkruani nëse keni. Përshëndetje të gjithëve, bekime vëlla Gentian Meca. Meco. Bekime më të Gjevahire, bekime më të Gjevahire, kam lexuar pjesën anglisht për mbesën tënde, edhe ta dëgjoj në fillim. Për të gjithë fëmijët, për disa nga fëmijët nuk janë në kurs edhe ndjekim në mbrapa, jam në pun tani dhe mbesa do të shikoj nesër për sëritja. Nersila, lutë për Nersilën, ka probleme me sytë. Do të lutëm në emër të Jezus Krishtit, i shpallë sytë e saj të shëruar në emër të Jezusit. Në emër të Jezusit për ndjim. Okej, okay. Unë po tani po lutëm për Nersilën dhe pastaj vazhdojmë sërish me këtë çka kishim nisur. Perëndi i dashur, faleminderit Zot, faleminderit Perëndi që ti ke kthyer kokën tënde në ne. O Zot, na bëj të denj për mbretërinë tënde, na bëj të denj për mbretërinë tënde, Perëndi. Na bëj të denj për të ndarë kurorën me ty, O Zot. Faleminderit Zot që na zgjodhe, faleminderit O Perëndi që ti na ke zgjedhur që në barkun e nënës, që emrat tan janë shkruar në dorën tënde të djathtë. Faleminderit o Zot që ne jemi koka dhe jo bishti. Faleminderit o Zot për planet e tua të mrekullueshme për ne. Faleminderit Perëndi që ti je një Zot i vërtet, konkret, një Zot i gjallë. Faleminderit Zot që ti derd bekimet e tua sot në mua dhe në secilën nga motrat dhe vëllezërit që janë duke ndjekur. Në familjet tona, në familjarët tonë, o Zot, në bashkëshortët, bashkëshortet, nënat, në baballarët, motrat, vëllezërit, fëmijët tanë, o Perëndi. Faleminderit o Zot. Faleminderit o Perëndi që ti na ke dashur dhe ti na do si bebe në syve të tu. Faleminderit Zot që fjala jote ka thënë që kush ju ka prek juve ka prekur bebe në syve të mi. O, haleluja Zot, haleluja Zot, haleluja Zot, haleluja Zot për këtë mburoj. Haleluja Zot që fryma jote e shenë dodhet në ne, brënda nesh, anas nesh, ku do që ne jecim. Faleminderit Zot që ti ke bekuar hyrjet dhe daljet tona dhe hyrjet dhe daljet e familjarve tanë. Faleminderit Zot që ti ke thënë nëse njëri nga ju është i shpëtuar, i gjithë familja është i shpëtuar. Faleminderit Zot që në çdo sfidë ti ke qenë me ne. Faleminderit Perëndia im. Faleminderit Zot që ne jemi drejt, jetojmë në drejt dhe asnjë armë e rëzirë se përgatitur kundër nesh nuk ka fuqi, por ne shkatërrojmë në emër të Jezus Krishtit. Ne shkatërrojmë dhe thyem në emër të Jezus Krishtit. Çdo shigjet e armikut ton thyet dhe shkatërrohet në emër të Jezus Krishtit. Dhe atje Zot kur ti e mendon le të kthehen mbrapa 7 fish në emër të Jezus Krishtit. Perëndi i dashur, unë tashmë sjell përpara teje Nersilën Zot. Të lutem o Perëndi, të lutem o Zot, e shpallë të shëruar Perëndia ime. E shpallë të shëruar vajzën e vogël, Zoti im. O Zot, fali dhe mëshiroj prindrit e saj, Perëndia im. O Zot, nëse ajo ka mbajtur telefonin apo televizorin shumë pranë apo kompjuterin, o Zot, kërkoj shërim. Shërim, Zoti im. Shërim, o Perëndi, dhe Nersila të mësoj të mbaj distancë nga ekrani televizorit. O Zot, shërim për sytë e saj. Në emër të Jezus Krishtit. Në emër të Jezus Krishtit. Shërim dhe rigjenerim, o Zot.
dhe na jep ne prindërve dijen e durë dhe na bëj o Zot që fëmijët tanë të na dëgjojnë Perëndiaj dhe bëj fëmijët tanë të dëgjueshëm ndaj fjalës tanë dhe ndaj nesh Perëndiaj. Në emër të Jezus Krishtit Perëndi, në emër të Jezus Krishtit, në cilën e shpall një vajzë të dëgjueshme të shëruar në emër të Jezusit dhe fali dhe mëshiroj prindrit e saj o Zot. Fali dhe mëshiroj prindrit e saj dhe faleminderit o Zot për gjyshen e saj që ti e doj, ke falur, ke mëshiruar, ke shenjtëruar o Zot. Në emër të Jezus Krishtit o Zot, le të derdhen bekimet e tua mbi këtë vajzë dhe shërimi jot o Zot, le të shërojë tani çdo problem në sytë e saj. O faleminderit Perëndi që ti je shërues, faleminderit që ti je me ne, faleminderit o Zot që gjithçka që ne kërkojmë e marrim Zot. Faleminderit Perëndi, faleminderit Jezus. Faleminderit Jezus, faleminderit në emër të Jezusit o atë falenderoj, në emër të Jezusit që u kryqëzua për ne, dhe ne i përkasim Jezusit. Dhe ne i përkasim Jezusit, ne dhe familje tona. Faleminderit, faleminderit Perëndi, faleminderit për shërimin tënd. Në emër të Jezusit e shpall të shëruar në ersilën dhe çdo fëmijë tonin që ka probleme me sytë, çdo fëmijë në emër të Jezus Krishtit, shërim. Shërim dhe të gjitha syzet le të hiqen. Në emër të Jezusit, në emër të Jezus Krishtit, unë lutem dhe them, amen. Amen, amen, amen. Amen. Lutje tjetër? Amen, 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 amen. E Zoti ju bekofte dhe juve fort, fort, fort. Edhe, pra, çfarë do të mbajmë më? Që ne të kërkojmë falje, të pranojmë që jemi mëkatarë që nga Eva, ne morëm rastin e Evës, ne morëm historinë e Noas, Zoti shpëtoi vetëm Noan, sepse njerëzit ishin mbushur plot me mëkate dhe çfarë bëri Zoti? I dërgoi përmbytja të falenderojmë Zotin që na ka larë me gjakun e ti, tashmë ne nuk jemi mëkatar. Nuk do ta thënim më mës, nëse ti je shpëtuar, ke bërë lutjen e shpëtimit dhe ti je shejtëruar, dhe ti ke vendosur dy roje te goja jote dhe ti bekon, lutesh, bekon çdo ditë, nuk mallkon. Edhe ti lexon Biblën, atëherë faleminderit Zot që ti po më shejtëron, faleminderit Zot që jam e shejtëruar ose ishe i të ruar. Faleminderit Zot që nuk jam më mëkatare. Faleminderit Perëndi. Dhe Zot, kur unë gaboj, mos lejo, jo kur unë gaboj, Zot mos lejo që unë të gaboj. Lutem e kështu. Oh, haleluja Perëndi, haleluja Zot në emrin tënd të shenjtë të lavdishëm Perëndi të gjithë ne që jemi këtu. Tashmë dhe të gjithë motrat dhe vëllezërit e krishterë Zot, kërkojmë Zot të na lash me gjakun tënd dhe të mos mëkatojmë më Zot. Të mos gabojmë më Perëndi. O, Zot, im vendos dy roje në gojët tona, Zot. Mos lejo më që atë që ka do i liku të dalë nga gojën, të mos dalë kur, për vetën fryma jote e shenjtë. Nuk mundet më, ai s'ka më punë me na, sepse ne jemi të shenjtëruar. Ne nuk jemi thjesht të thjerur, thjesht të zgjedhur, por jemi bi dhe bia të shenjtëruar. Haleluja, Jezus. Fal teje, fal gjaku tënë, Perëndi. Fal gjaku tënë, Zot. Fal gjaku tënë, Zot. Fal teje Perëndia im, o Zot të dua Zot, dhe na falë o Zot nëse ne kemi harxhuar do një minutë kohë sot, kohë apo këtë javë, apo gjatë kohës që ne jemi të krishterë Zot, na falë o Perëndi që për çdo fjalë që gojë nga ka cirë gabim o Zot, na falë dhe na mëshiro o Perëndi, për gjithçka që ne kemi bërë gabim dhe nuk ishte prej teje Perëndia im, na falë o Zot, të dua o Zot dhe na shenjtëro çdo ditë, çdo ditë, çdo ditë, çdo ditë. Unë kërkoj falje sot, Zot, që sot thjesht jam kënaqur me leximin e disa gjërave online, edhe me këtë, thjesht që lexova tani këtë pjesën për fëmijën, Zot, dhe unë nuk kam të kam kushtuar kohën e durë ty, Perëndi, vetëm tani. Më fal, Perëndia im, vetëm e lutja, por më kam lexuar Biblën. Të dua, Zot, edhe uroj që gjithë se cili nga ju që nuk ka lexuar sot Biblën të kërkoj falje. Në emër të Jezusit lutem dhe them amen. Amen, amen, amen. Atëherë, prandaj dhe Noa u shpëtua sepse ai u bind Zotit dhe ne duhet të bindemi Zotit. Ne duhet të bindemi Zotit. Keni ndonjë preferencë sot çfarë neve duhet të lexojmë përveç këtyre që tham? Le të flasim më mirë me fjalën e Zotit. Do një preferencë, motër, motër lutë për mua që të kem financa, motër, se unë bashkë me dritin, djallin tim,
Blet bidona, kanace, është shumë e vështirë për financa. Lindit alame. Ok. Përëndita që falimderit që ti ke siguruar një celular për më të linditën, o Zot, falimderit që ti ke siguruar që ajo të dëgjoj fjallën të ndë, Zot. Falimderit o përëndi që ajo të do të ty, o Zot. Në emër të Jezus Krishtit o përëndi, unë kërkoj tani që ajo të zhvishet nga çdo lloj fryme varfëria. Nga çdo lloj fryme varfëria, nga çdo lloj fryme skambje. Në emër të Jezus Krishtit kërkoj që dora jote Perëndi të vendoset tani mbi kokën e motër linditës dhe mbi kokën e djalit të saj ndritit, o Perëndi. Bekoj, o Zot. O Zot, unë lutem që djalit të shkojë në shkollë, Perëndi im, dhe të marrë arsim, Zot. Dhe gjithashtu lutem, o Zot, për këtë motër, Zot, që të gjejë një punë më të paguar, më të mirë, që të siguroj, Zot, të ardhurë. Zot, të përgjirojmë nga ky moment, nuk kërkoj për saj, Zot, që ajo të shkoj të pyesi në për ndërmarje, në për qëndra tregtare, të shkoj në qëndrat e punës që ndodhen në për, nuk e di në cilin qytet ndodhet ajo, për të parë nëse ka nevoj për pastruese në ndoj një shkollë, për pastruese në ndoj një ndërmarje, për pastruese në ndoj një zyrë, Zot, të siguroj më shumë të ardhura, Perëndiaj. O Zot, të përgjirojmë në emër të Jezus Krishtit, Perëndi, në emër të Jezus Krishtit. Dhe Zot, ajo nuk ka më pse të shkojë në për plera, Zot, për të mbledhur kanaçet, Zot, po ajo mund të vendosë një, po Zot, unë mendoj, ajo mund të vendosë një fuqi të madhe, Zot, atje te baraka, te shtëpia ku ajo jeton, edhe le të shkruaj që ju lutem, hidhni kanaçet këtu. Jezusi ju bekoft. Jezusi ju bekoft. Dhe njerëzit në atë lagje, në atë qytet, do të shkojnë të hedhin kanaçet aty, Zot, bidonat, o Zot. Nuk e di çfarë ajo mbledh, Perëndia im. Zot, le të bëhet kështu, Perëndi. Në emër të Jezusit, në emër të Jezusit, motër lindita nuk do të shkojnë më për të mbledhur nëpër kazana, Zot, pa ajo do të vendosi një fuqi të madhe, një thes të madh, dhe do të shkruaj atje, ju lutem, hidhni kanaçet këtu, Jezusi ju bekoftë. Të lutem o Perëndi, sigurom një mundësi më të mirë për atë motër. Mund ta shkruaj unë dhe djali im, kemi nevojë për ndihmën tuaj. Ju lutem hidhni kanaçet këtu. Edhe njerëzit do t'i selektojnë dhe do t'i hedhin kanaçet aty tek dera e saj, Zot, ndërkohë që ajo do të ketë një punë tjetër të bekuar. Dhe unë tani në këtë moment, Zot, shpall bekime. Të gjitha dyert hapen, Zot. Të gjitha dyert hapen për vajzën tënde lindjen, Zot. Ajo do të shkojë të kërkojë, Zot. Ajo do të shkojë në ndonjë fabrikë këpucësh, ajo do të shkojë në ndonjë qendër tregtare, ajo do të shkojë në lokale, do të trokas në çdo derë dhe do të thot, a mund të punoj pastruese këtu? Në emër të Jezusit, në emër të Jezusit, edhe kanaca do të shkojnë tek dera, edhe ajo do të ketë një punë shumë më të mirë. Në emër të Jezusit, unë lutem dhe them, amen. Amen, amen, amen. Amen, në emër të Jezusit. Amen, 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 amen. Të gjithë së bashku luteni, të gjithë së bashku luteni, edhe bënit, shkruani motër linditës, se unë nuk mundem të shkruaj këtu, po, djali motër është i sëmur dhe ka kaluar temperaturë me 42 dhe nuk mund ta lë dot vetëm, sepse e ka kaluar moshën 6 vjeç dhe tani është 24 vjeç, nuk mund ta lë dot motër. Do me thënë, a nuk mund ta çosh djalin tënë në një qendër rehabilitimi, në një qendër ku kujdesen për djalin tënë, ndërkohë që ti siguron financa dhe mund t'i çosh edhe ati, djali është, ka kaluar temperatur, shpallim shërim. Ti mund të kërkosh zotit tënë shërim, bëje zotin, zotit tonë, zotit tënë, zotin nuk kemi. Ku jeton ti që nuk ka? Ka qëndra rehabilitimi, edhe shpallim të shëruar djalin tënë. Vendose dorën të koka e djalit tënë, edhe të jeshe bindur, të jeshe bindur, kur ti e kërkon e merë përgjigjen. Kërko së pari falje, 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 kërko falje që e marrë me njerëzit, kërko falje që e marrë me ato që të kanë shkaktu probleme, kërko falje që i ke dhënë kohë nga jeta jote, kërko falje që i ke dhënë, kohë për shembull ish bashkëshortit apo vjerës, kërko falje për gjitha këto gjëra. Edhe merë vetëm me Zotin dhe thuaj, Zot, merë më laj me gjakun tënë, më falë që kam marrë gjumë minutat e mi, më falë për lotët që kam derdhë kod për njerëzit,
Po të lutem ty, Perëndi, po të falenderoj që më zgjodhe. Po të falenderoj, o Perëndi, që ti më ke zgjedhur. Po të falenderoj, Zot, që ti më do. Po të falenderoj, o Jezus, për çdo pikë gjaku. Falenderoj, Jezus, që ti më ke marrë në krahët e tu dhe ti më do dhe ti më mbron. Dhe kërkoj, Zot, shërim për djalin tim. Dhe unë tani kërkoj shërim për djalin tënd, Motër Lindita. Kërkoj shërim në emër të Jezus Krishtit. Shërim. Vendose dorën te koka e djalit tënd, nëse ai është me ty në këto minuta, edhe lutemi. Edhe bëj atë çfarë unë të thash më lart. Kërko dhe një qendër, por ne e shpallim të shëruar. E shpallim të shëruar, dhe ai do të qëndrojë shkosa ti të merresh me punën. Dhe për sa i përket kanaçeve, vendos një fuqi të madhe tek dera dhe shkruaj. Mund të ndihmoj dikush nga vëllezërit ose motrat që ke afër, nëse jeton në Tiranë, vëlla Iliri, mund ta shkruaj atë në një qendër printimi. Ju lutem, hidhni kanaçet, un kam nevojë për ndihmën tuaj. Hidhni kanaçet në këtë, hidhni kanaçet këtu. Jezusi ju bekoft. Edhe nuk e tip se të shkosh më nëpër kazanat e plerave. Atëherë, në emër të Jezus Krishtit unë shpall të shëruarin dritën. Vendose dorën te koka e djalit tënd. O Ati, o Zoti, në emër të Jezusit po bëj këtë ndërhyrje, Zot. Unë nuk e di dhe arsyen, Zot, nuk di pse ai djalë është i shëruar, Zot, po unë kërkoj falje dhe mëshirë për nënën e tij. Falje dhe mëshirë për gjithë paraardhësit e tij, Zot. Tashmë ajo të ka gjetur ty, Zot. Ajo të do ty, ajo të përulet vetëm ty. Ajo është e penduar kur është marrë me njerëzit. Ajo është e penduar që ka mallkuar apo që ka shah apo që është marrë me analiza, Zot. Ajo është penduar, Zot. Ajo kërkon prej teje, Zot, ti bekosh dhe ti shërosh djalin, Perëndia im. O Zot, unë po kërkoj këtë ndërhyrje, Perëndi. E laj veten time me gjakun tënd, o Zot Jezus, dhe volos veten time dhe familjen time dhe gjithë vëllezërit e motrat këtu janë larë me gjakun tënd, o Zot, dhe janë volosur me gjakun tënd, Jezus. Dhe ne kërkojmë, Zot, tani, shërim, shërim për ndi, shërim Zot, ne mundemi, shërim për indritit në emër të Jezusit. Ne jemi në një mendje, në një zemër, shërim tani në emër të Jezus Krishtit. Shërim në emër të Jezus Krishtit. Çdo gjendje e rënduar mentale nuk është më e rënduar. Ne shpallim vetëdije, autokontrol, ne shpallim tek djali, shërim. Sjelljet e ti janë të perëndishme në emër të Jezusit. Ai dëgjon dhe komunikon me nënën e ti. Ai kur nuk sëmuret më në emër të Jezusit. Në emër të Jezus Krishtit. Çdo lloj fryme demonike që e mban djalin të sëmurit, them shporu, ktheu në luginën e ferrit, ai kur mos u kthe. Në emër të Jezus Krishtit. Kur mos u kthe tek djali, kur mos u kthe tek motër Lindita. Kur më. Në emër të Jezus Krishtit, shpall bekim, shpall shërim, shpall financa, në emër të Jezusit, unë lutem dhe them, amen. Amen, amen, amen. Mi mbrëma, Zoti ju bekofte dhe juve dhe familjen tuaj, bekime, o motër, nëse do të shkoj indriti ka besuar dhe beson shumë, motër. Pran, oh, haleluja, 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 atëre, Ai beson, ai mundet, ai ka Zotin, ai mundet të qëndroj vetëm. Dhe i ndriti do të më dëgjojë, nëse i ndriti më dëgjon, i ndrit të shpallë të shëruar në emër të Jezusit, të bekoj në emër të Jezus Krishtit, lutu Jezusit dhe ti je i shëruar. Kërko gjithçka që ty të duhet Jezusit dhe thuaj, o Perëndi, në emër të Jezusit më shëro mua. Më shpëto mua, më çliro mua, dhe thuaj vetë, shporu satana prej meje në emër të Jezus Krishtit. Shporu prej meje në emër të Jezus Krishtit. Ashtu e themi ne të gjithë, shporu prej meje dhe familjes time dhe fëmijëve të mi. Kështu thoni dhe ju, në emër të Jezusit dhe çdo lloj fryme demonike, çdo lloj kthetre të ligut, e drejtuar drejt nesh, drejt motër Linditës, drejt familjeve tona, ne i themi, shporuni nga ne dhe i lidhim, çdo gjë që lidhet në tokë, lidhet dhe në qiell. Unë nuk e di pse, po unë them ju lidh në shkret të tjerë. Derisa Zoti im të vijë dhe të shtukeni në ferr, në luginën e zjarrit. Nuk e di pse, por kështu lutem unë.
Nuk e di në kjo është biblike, por ju them shporuni dhe ju lidh në shkretë të tjerë kur nuk zgjedheni më. Në emër të Jezus Krishtit, në emër të Jezus Krishtit, asë një fuqi nuk ju zgjedh më dhe qëndroni atje të lidhura. Amen? Amen, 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 amen. Lutja tjetër, unë për sjedh për para një motër te për të përzema që unë kam dua që ne të gjithë bashk në këto minuta të jeni me mua. Më komentoni më mbrapa, s'ka nevoj për të bërë komentin tani. Dua të mbyllë një sytë dhe të drejtohemi Zotit dhe të lutemi për një motër që unë kam shumë përzema këtu motërike. Edhe ne sot marim fitore në atë familja. D'akord? Atere. Haleluja, Zot. Haleluja, Perëndia im. O, faleminderit, Zot, që ti je me ne. Faleminderit, Zot, që ti je bashkuar me mua, me vëllezërit dhe motrat e mia në këtë grup tani, Zot. Faleminderit, Perëndi. Faleminderit, o Zot, që ti na do dhe na mbron. Faleminderit që na ke larë me gjakun tënd dhe na ke vullosur me gjakun tënd. Faleminderit që mburoja jote është mbi ne, Zot. Faleminderit, o Zot, për dashurinë tënde të pakushtëzuar. Faleminderit, Perëndi. O Zotë im, në emër të Jezus Krishtit, të falenderoj që e ke zgjedhur motorike. O Zotë, në emër të Jezus Krishtit, kërkoj tani të shkatërrohet çdo forcë e rrësirës në familjen e saj. Në emër të Jezusit, kërkoj tani të shkatërrohet çdo forcë e rrësirës në çiftin e saj, në familjen e saj, Zotë. Le të derdhen bekimet e tua, Perëndi, në motorike, në Zotë. Le të derdhen bekimet e tua, le të hapet qielli, Perëndi, le të derdhen bekimet e tua, Zotë. Ne shkatërrojmë tani çdo lloj lidhje nga i ligu apo njerëzit që shërbejnë ati të drejtuar të bërë kundër familjes së saj. E shkatërrojmë në emër të Jezus Krishtit dhe shpallim gjakun e Krishtit. Dhe kërkojmë Perëndi që të rikthehen shtat fish bekimet e vjedhura nga motra jonike. Në emër të Jezus Krishtit, në emër të Jezus Krishtit, bekimet e tua, Zot, derdhe në familjen e saj, në burrin e saj, Zot. Në emër të Jezus Krishtit, o Zot, çdo lloj pengese, Perëndi, çdo lloj pengese, çdo lloj force të ligut, që e pengon atë burr që të bëhet besimtar apo që e pengon atë familje që të jenë në harmoni, ne shkatërrojmë tani në emër të Jezusit. Ne shkatërrojmë tani në emër të Jezusit e kur nuk rigjenerohet më. Në emër të Jezus Krishtit, motorike, bashkëshorti i saj dhe djali i saj, janë të bekuar, o Zot. Faleminderit, o Zot, që ti e ke dashur kaq shumë atë motër. O Zot, hapi ti rrugët, mundësinë, Zot, që ajo ti flasë për ty, Perëndi, burrit të saj, Zot. O Zot im, në emër të Jezus Krishtit, çdo lloj fryme të Islamit, unë e shkatërroj në atë familje dhe në familjet tona, Zot. Çdo lloj fryme, çdo lloj mallkimi, ne shkatërrojmë në emër të Jezus Krishtit. Në emër të Jezus Krishtit, e shpall të bekuar familjen e motorikas, ashtu siç shpall të bekuar, të çliruar, të shpëtuar familjen time, familjen tënde motolule, familjen tënde vëllagenti, familjen tënde vëllai Liri, familjen tënde Motër Lindita, familjen tënde Rudi, vëllause motër Rudi, nuk bajman kush ishte, gjithë familjet e juaja pa përjashtim, në emër të Jezusit, në emër të Jezus Krishtit, në emër të Jezus Krishtit, në emër të Jezus Krishtit, je bekuar, je mbrojtur, je shpëtuar, je çliruar motorike, në emër të Jezus Krishtit, në edhe të gjithë ne. Në emër të Jezusit, në emër të Jezusit, në emër të Jezusit, zemra e burrit të motorikës do të preket, dhe ai do të njohë Jezusin, dhe ai do të dëshmoj mrekullitë që Zoti ka bërë në familjen tuaj. Ju shpall të lumtur, ju shpall të bashkuar përgjithmonë në harmoni me njëri tjetrin. Amen, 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 amen. Në emër të Jezus Krishtit, në emër të Jezus Krishtit. Tani, dhe 100 vite të plot me bekim qëllore, luto kush kishte ditë lindje, tani ju kërkojnë dje se ju thash që të më shkruani urime dhe 100 vjeç motra ime Marja. Ma, luto motë për mua, unë sot kam ditë lindje, Marja Dushaj. Pa tjetër, haleluja Zotim, haleluja Zotim që ti na ke krijuar mundësinë për të jetuar një jetë të lumtur dhe një jetë moderne me ty, Perëndi. Kur një motër më tha që të jetojmë një jetë moderne me Zotin,
nuk e kuptova se si ishte kjo moderne. O, Zot, falimderit për ndi që ti na ke dhënë gjithë bukurit e jetës, gjithë shka që neve na duhet, o Zot. O, sa kesh më vjen për ato që nuk festojnë ditë lindjet e tyre, Zot, apo ditë lindjet e fëmijëve të tyre. Falimderit, o Zot, falimderit o përëndi për këtë motër të bekuar, Zot. Më të marje, Zot, më të falimderit, o Zot, që ti e ke dashur kaj shumë, Zot. Falimderit që ti e bekon në çdo sekond të jetës e saj, Zot. Falimderit, o Zot, që ti e sole në të botë, o Zot, për të qenë bia jote, për të përkushtuar ty, për të ndarë fjallën tënde, për të bërë dallimin, o Zot, për të bërë dallimin nga drita dhe rësia, o Zot. Falimderit, Zot, që ti e ke dashur dhe e ke shpallur dritë këtë motër. O Zot, bekoj, o Perëndi, bekoj me gjithë të mirat, gjithë shka që kërkon zemra e saj, Zot, sigurisht të përëndishme, Perëndi. Bekoj, o Zot, këtë motër, bekoj, o Zot, plotësoj gjithë shka, Zot, nga maja e flokëve, deri te gishtat e këmbëve, shpall të mbrojtur, të shpëtuar, të çliruar, o Zot. O, falimderit, Zot, që zemra e saj është për ty, falimderit, Zot, që ajo të ka ty dashurinë e parë të jetës së vet, falimderit që ajo të adhuron ty, falimderit, Perëndi, falimderit, o Zot, falimderit, o Perëndi, për këtë motër dhe për këtë tjetër që në faqen tonë ka ditë lindja, ne bekojmë në emër të Jezus Krishtit. Falimderit o Zot, falimderit o Perëndi për çdo motër dhe vëlla, Zot, që ka lindur për të qenë në mbretërinë tënde, bi dhe bia jote. Bekoj o Zot këtë motër me të gjitha që i do zemra e saj, Zot. Plotësoj o Zot në të gjitha drejtimet o Perëndi, e kur mos u ndaft nga rruga jote, e vetmja rrugë, e vetmja dritë, e vetmja rrugë së vërtetës e drejtësisë o Zot. Jezus Krishti, falimderit Jezus, falimderit Jezus, falimderit Zot. Bekuar qofshin o Zot, ku do që ndodhen vëllezit dhe motrat e krishterë që kanë lindur në këtë ditë, Zot. Falimderit o Perëndi, falimderit, në emër të Jezusit lutem dhe them amen. Amen, Zot, ju bekoft të gjithë dhe unë. Amen, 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 edhe ty, edhe ty, edhe ty. Tek sa po lutesha për ty, Marja, dushaj, po mendoja që sa gjuna janë ato që pretendojnë dhe që janë të krishterë dhe nuk festojnë ditë lindje, nuk gëzojnë asgjë, që ndahen nga familjarë sepse nuk është besimtar. Okej, okay, ama është familjarë, vërtet në Bibël thua që shoqëria e keqe prish zakonet e mira, po Zoti ka thënë që nëse ti je i shpëtuar dhe familja jote është e shpëtuar, edhe janë familja tanë, jo pa qëllim janë të tonët, jo pa qëllim është vjera vjerrit tonët. Edhe unë tani kërkoj një lutje për vjerën time dhe kërkoj të gjithë ju të jemi së bashku me mua për vjerën time. O Perëndia im i dashur, në emër të Jezusit unë sjell përpara teje Zot në analogjia, Zoti jam. Të lutem o Perëndi, fale dhe mëshiroje Zot. Fale dhe mëshiroje Zot. Çiroje nga kthetrat e të ligut o Perëndi. Në emër të Jezus Krishtit, çdo lloj fryme demonike që ngacmon atë të shtuket, të lidhet në shkretë të tjera, e kur mos vi më asnjë frymë demonike për ta ngacmuar Zot. O Zot, ajo ka bërë lutjen e shpëtimit, ajo shumë herë të ka kërkuar ty Zot, por ti e di se çfarë ndodh me të Zot. Unë kërkoj falje dhe mëshirë për atë Zot, në emër të Jezus Krishtit Perëndi. Falje dhe mëshiroje Zot dhe shëroje Zot jem. Zot bekoje o Zot jem, bekoje në Lucian Zot, bekoje në Lucian dhe falë o Zot, dhe shkatëro Perëndi, çdo lloj mallkimi që ajo nxjerr pa dashje Zot, por kur është në mërzi Zot ose nuk e di si që ka dalë nga goja e saj, Zot, në emër të Jezus Krishtit, ne i shkatrojmë të gjitha mallkimet, Zot, dhe unë e bekoj në nëntime, vjerën time të dashur, Zot, e bekoj në emër të Jezus Krishtit, Zot, o Zot, të rrethohet me dashurinë tënde, Perëndi, të jetë dashuria jote, o Zot, le mbushën me dashurinë tënde, o Zot, ta kuptoj që unë vërtet e du, ajo e di këtë, Zot, shumë herë ajo thot që, po ta kuptoj që dhe njerëz të tjerë duan, Zot. Zot, largon nga çdo mendim të kesh që është në kokën e saj, që jo, askurs më të mua, ti bën kështu për interes, të zhduket për saj Perëndia ime. Jepi mend për të kuptuar, Zot, që unë nuk kam asnjë lloj interesi dhe njerëzit nuk kanë, as fëmijët e saj nuk kanë, ne asnjë lloj interesi, ne duam se është nëna jon. O Perëndia, bekoj vjerën time dhe bekoj vjerat e juaja kudo që të ndodhen, në emër të Jezus Krishtit. Në emër të Jezus Krishtit, ju shpall juve dhe familjen time të mbrojtur dhe juve të mbrojtur nga çdo lloj fryme të ligut, dhe gjithashtu ne i bekojmë vjerrat dhe vjerrërit tanë, dhe ne i duam shumë, dhe ne i bekojmë fort,
dhe ne i japim vetëm dashuri. Dhe në emër të Jezusit ne i japim dashurin që Krishti ka për na. Dhe Krishti ka për ato, se jo më kot janë vjera dhe vjerërit tanë. Jo më kot. O, haleluja përëndi, o, falimderit Zot që ti na ke dashur kaj shumë. Falimderit Zot që familje tona, familje të burrave tanë, janë të shpëtuar dhe të çliruar. Falimderit Zot që ne jemi dritë përëndi. O, falimderit përëndi aje. Ne emër të Jezus Krishtit, o përëndi. I bekoj fort vjerat dhe vjerërit, kudo që të ndodhen, gjyshet dhe gjyshurit, nënat, babalarët. Dhe bekoj shumë, në veçanti vjerën ti me Zot, dhe se cilin nga ju bekoni vjerat tuaja. Ne emër të Jezus Krishtit. Amen. Amen. Ta shtim. Kur unë lutem, unë e lë vetën në dorën e Zotit edhe duket sikur është një komunikim sepse mendimet më vinë në kokë. Është mirë kjo gjë, është mirë, jo më duket, por është komunikim me Zotin. Motor, kam një motor, ajo është 54 vjeç dhe nuk ka bërë shkollë kur. Më ftish mami im, unë i thash ku është mami. Ajo tha, çoja ta me Artanin në Vareza. Arta është nusja vëllajti. Kurse Artani është kurrizën e ka të kruzër shumë. Ajo tha, e çoj Arta me Artanin në Vareza. Motër lindita, bekoj e motërën tënde, bekoj e motërën tënde, duaj e motërën tënde, kërko fali dhe më shirë për të, edhe ne nuk do të merim, është e vështirë ne, është e vështirë, unë e kam provuar vetë, me vitet të tëra jam lutur për dika, por vetëm kur Zotit do mund të shpëtoj dika, vetëm kur Zotit dhe mos u merë me gjykimin, që shiko, pse kjo ja vë fajnë vëllajt dhe nusës e vëllajt, mos u merë me gjykime, mos gjyko që të mos gjykoesh, mos u merë me gjykime, ti vetëm thua që Zotit im të do shumë ty, dhe neve nuk në lejohet që të merëmi shumë e njerëzit, në kuptimin, kushdo që nuk sjell doktrinën e Krishtit, nuk duhet ta pranojmë. Jo që neve nuk duhet ta duam, por nuk duhet që ne të shoqërohemi se shoqëria e keqe prish zakonet e mira. Ti do ta duash motrën tënde shumë, ti do t'i thuash që unë besoj tek Zoti dhe ti nëpërmjet veprave të tua, nëpërmjet sjelljes tënde, nëpërmjet lutjeve që ti do ndryshoj financat e tua, do është shëruar djali jot. Atëherë motra jote do thotë, prit një sekond se vërtet ky Zoti funksionon ka. Por nëse ti do të harxhosh kohë duke marrë me motrën tënde, të lutem, e ja mos thuj kështu, mos thuj ashtu, nëse ti do të harxhosh kohë, ti nuk je marrë me Zotin, po i ke kushtu kohë të ligut, sa ajo është me të ligon, e kam bërë dhon, madje kam studiu psikologjia, filozofia, edhe unë mua më është dashur të merrem me njerëz që kanë qenë totalisht të një bote që si përkisnin Zotit, edhe kam për gjithë shka, kam thënë, po jo se të shiko, ja mendoje kështu, bëj kështu, pse bën këtë, qëfar po fiton, jam lotë shumë edhe është e kotë, duhet ja lërë Zotit. Për shambull, unë kam folur me vjerën time, 2 orë, 3 orë, ka për lutjen e shpëtimit, është penduar, ka shpirë dashuri edhe në fund fare ka thënë që, në rregull thot, o shënë alunin në ambaj e Zotë larkë për nesh, o shënë në, unë i kam shpiguar gjithë kohën që, duhet të lutemi vetëm në emër të Jezusit. Gjdo loj idhulli, i kam lexu Biblën, kam lexu që s'duhet të besëm në statuja, ja kam tregu me Biblë këtu, për shambull, ja qëfar thuet të Levetiku, thuet kështu 19.4, gjithë më në arroj të, sot do të shikoj mirë dhe të e fiksoj, o 4.19 o 19.4, që ne nuk duhet i prullemi statujave, që ne nuk duhet të besëm në statuja, ja kam thënë të gjitha këto, dhe ja ka thënë, po, në regull, po, Zot në fali, kështu do të lutëm i vetëm në emër të Jezusit, edhe ajo ka thënë, o Shënanu, edhe unë kam thënë, po jo se Shënanu nuk është fare në Bibël, edhe ja kam shpjegu, madje, i kam lexu histori, unë kam studuar dhe për këtë në Lucia, i kam thënë unë, e bekoj fort dhe e dua shumë, kërkoj ndjesë që po i përmendim, po mirë, njerëzit e din që është ajo vire ime, edhe në emër të Jezus Krishtit, shpall, mburoj dhe mbrojtje për të gjithë ne, edhe kur ka thënë Shënanu, jo thot, vetëm Shënanu mos më largo. Në Lucia, Shënanu nuk ekzistonte fare si njeri. Ja kam shpjeguar që ishte një shkollë
të cilët menduan të bëni këto, por e kupton, e kam bërë thjesht për të drejtë që pati janë shëruar njerëz, sepse i ligu i së mor njerëz dhe shëron ndonjë njerëz me qëllim që njerëzit të shkojnë të adhurojnë ato gur atje. Atje thuhet që ka kaluar apostulli Paul, sepse ai ka kaluar në Iliri, por ne nuk kemi fakte që ai ka kaluar aty, pikërisht te kisha e Laçit. Edhe Shënanu nuk është fare në Bibël si mund ti e e thia katolike. Po thot kam lindur në okay, nuk kjo është libri jot. Nuk është këtu në Bibël. Kujt po lutemi? Nuk ekzistonte si njeri. Po jo, është ajo statuja e kam bërë kot për të mashtruar njerëzit. Nuk ekzistonte, ishte një shkollë nga një degëzim i katolicizmit edhe kështu. Duhet të lutemi vetëm në emër të Jezusit. Tani është kjo tani tjetër është film aksion, film i ri, po lërë ca film i vlamelje vëlla i lirë, po qëfar mirë më rëma më tërbekime. Jam në kinema me Lenion për filmin e kolegu tim Robert Ndrenikës. Okej, okay, por ne tashmë nuk po flasim, nëse nuk është filmi krishtar, mos na çpërqendro vëlla i lirit të bekojmë në emër të Jezusit. Unë nuk po merrem me fjalë, domethënë për kujdesje, unë po të them se ajo nuk ka fare mendje, pra është e pavetëdijshme fare, ajo nuk kupton fare. Okej, okay, do të lutesh që ajo të shërohet, ajo ka probleme mentale gjithashtu dhe kërkojmë që ajo të shërohet. Në emër të Jezus Krishtit, do bësh lutje të çlirimi për atë, do të argjërosh për motrën tënde dhe do t'i kërkosh që Zoti ta fal. Po, së pari do lutesh për vete, për vëllain, për djalin tënd. Do të shkulësh me rrëj çdo lloj gjëje në emër të Jezus Krishtit, ne kemi shkulur çdo lloj gjë që është bërë kundër djalit tënd dhe ti thuaj, lutë Zotit Perëndin, jepi mend motrës time, hape zemrën e motrës time për të të njohur ty. Shëroje motrën time, o Zot, në emër të Jezusit lutem. Ti të kesh durim, ajo nuk ka fare, është e pavetëdijshme, duhet të lutemi, po ti duhet të kërkosh që Zoti ta falë dhe ta mëshirojë. Unë lutem, Perëndin në emër të Jezusit, falë dhe mëshirojë motrën e motrën ditës, Perëndin. Ti e di si qëndron situata atje, Zot. Unë kërkoj, Zot, që ta falësh dhe ta mëshirosh, Zot. Dhe bëj motër lëndite sa më të për... Ajo është e përëndishme, ajo është e bekuar, Zot. Faleminderit, Zot. Dhe bëj që ajo të kuptoj që farë forcë dhe autoriteti ka në fisin e vetë, Zot. Që farë forcë dhe autoriteti ka, Zot. Vetëm të kur lutë aty në dhomë në zënë e saj, me ty përëndia e. Ajo ka një zemër bekuese. Ajo është e dëruar. Ajo është dritë, Perëndi. Bekoj, Zot, kudo që ndodhet atje në fis, në lagje, në njerëz, o Zotim. Le të shkëlqej fytyra jote në fytyrën e saj, le të shkëlqej drita jote në fytyrën e motër linditës, le të shkëlqej drita jote në fytyrën tonë gjithve, Zot. Bekime, o Zot, faleminderit, bekime për motër linditës dhe motërën e saj, Zot. Amen, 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 amen. Edhe diçka tjetër. Kur themi bukur shumë, ne i bekojmë njerëzit, por ka dhe të gjithë njerëzit edhe ato që bëjnë keq me vetëdije, dhe për këtë jo them me siguri, ka njerëz që bëjnë keq me vetëdije. Edhe thonë se edhe mua Zoti më ka krijuar. Ato nuk flasin më me fjalët e tyre, flasin me fjalët e atij kujt i ka shërbyer. Edhe neve Në këtë kohë do të theme që Zoti të krijoi që të jesh i mirë. Zoti e ka krijuar që të jetë i mirë, jo i keq. A? Zoti e ka krijuar që të jetë i mirë. Ne nuk duhet të pajtohemi, ne nuk duhet të themi që shikosh që ky ka kjo se ky ka bërë kaq shumë mëkate dhe Zoti e do dhe Zoti e bekon se edhe për këtë ka mëshirë, Zoti ka mëshirë se kështu thon ato. Për shembull më thoshte mua që dikush më thoshte që edhe Zoti edhe me lingona ti ka krijuar se vetëm ti që je mirë të do Zoti edhe mua të keqim Zoti, po ti mos u bëje keqja. Zoti do që ti jesh e mirë, sepse ne tham, siç e tham në herën e parë, kur njerëzit nuk jo bindën Zotit, Adami dhe Eva morën të shkim. Kur mëkatuan të gjithë, u përmbytën, vetëm Noa që u bind Zotit. Te duhet të bindemi Zotit, jo të bëjmë keq me vetëdia, dhe ne duhet të largohemi nga këto lloj njerëzish. Sigurisht që ne duhet të mbajmë distancë nga njerëzit që bëjnë keq me vetëdije.
Por mos Zoti na mbron neve, Zoti na distancon neve, Zoti na ka dashur ne ashtu siç e mbroi Noa, na mbron neve kudo. Në gjithë të botë që ka përmbytje, ne jemi të mbrojtur dhe ne ecim në ne kemi arritur në luginën e lumit të vdekjes dhe nuk kemi vdekur. Ne mund të ecim ne kudo që jemi në mes të rrësirës, ne bëjmë dritë sepse ne jemi dritë. Haleluja. Haleluja. Të bekoj fort, të put fort më të mira. Po e dini ju që unë kam shumë mall për ju dhe unë pres dhe unë lutem dhe ju lutëni për mua që kur tjetë takimi tjetët me motër Alketën të vje dhe unë edhe do t'ju përqafoj gjithë fort ju dua shumë sepse kam qenë një pjesë e trupit të Krishtit veç edhe kam dje munges gjithë kohën edhe unë i bëj thjerë kujto që ndjeti vetmuar, kujto që ndjeti lodhur, kujto që ndjen munges dashurie, munges një zëllëku, kudo që ndodhet, eja të këfasha jonë, eja sepse ti nuk je vetëm, ti nuk je lodhje, ti nuk je i braktisur, po Jezusi të do shumë, dhe gjithë ne që jemi pjesë e tembullit të Jezus Krishtit, të duam shumë dhe ju duam shumë. Amen. Po, në emër të Jezusit, motër Natasha, Zoti ju bekon shumë dhe ju do shumë. As një herë nuk na ka braktisur, as edhe një herë të vetme. Dhe në këto momente, unë mund të shëndrej sa të dua deri në orën 6, por kam thjesht këtë, mos... Amen, dhe Zoti ju bekoft fort. Kur nuk jemi vetëm, dhe nëse dikush ju thot, hëse je vetëm, nuk e njëri, thuj, në emër të Jezusit nuk jam vetëm. Në emër të Jezusit nuk jam vetëm. Kam Jezusin. Dhe nëse dikush thot që, oh, po tani si do t'ja bësh, ose, mendoni pak, më të lindita mbledh kanace, për të siguruar, tani ajo gjeti një mundësi më të mirë, dhe më pres me padurim që aja ta bëjt, dhe të na e tregojt, na që e fotografin, se si ka vendosur një fuqi, apo një thes të madha tja, për të siguruar më shumë të ardhura, edhe do gjej një punë, unë e di që ajo do gjej një punë më të mirë, edhe ajo siguron, pra ne kur nuk duhet të kemi frikë për financat tona, sepse Zoti siguron për ne, Zoti na ka siguruar neve, na ka dhënë mundësinë, na ka dhënë, çfarë do që neve të na duhet një punë, e kërkojmë e marim, në emër të Jezusit, të kryojmë së pari pasurinë tonë në qiell. Të krijojmë pasurinë tonë në qiell, të mos jemi lakmitar për gjërat e kësaj bote, sepse askush, këtë e thonë dhe njerëzit e botës, askush nuk mori asgjë nga ato që ndërtoi. Por mos harroni që Zoti ju siguron gjithçka që ju duhet, qoftë financa, qoftë të mira materiale, gjithçka që ju duhet. Të lexoj pak më të mirën, Krishti dhe liria në Krishtin është ilaçi më i mirë për motrën tënde, motër prejna. Amen. Shpallim liri dhe çlim për motrën tënde. Amen në emër të Jezusit. Amen. Të lexoj pak për motër prejna. Bekime motër Esmia, bekime vëllajër Visim, bekime motër Natasha, bekime motër prejna. Një lutje për motrën time është në depresion që 10 vite. Kërkun nuk i ka dal ilaçi, Jezus Krishti e pastroft me gjakun e ti. Nga ky moment, në emër të Jezus Krishtit, ne urdhërojmë çdo lloj fryme depresioni të rshtuket nga motra jote. Në emër të Jezusit, ajo tashmë ka gjetur një dashuri të madhe që pret jashtë portës së zemrës së saj troket për të. Sepse Zoti nuk do ta shkallmoj zemrën e saj për të futur brenda ai. Ai po pret që ajo t'ja hapi zemrën. Zoti pret gjithë secilin nga ne dhe nga njerëzit që neve ju angjëllizojmë, që ato të hapin zemrën për Zotin. Sepse ai na ka lënë në vullnet të lirë dhe jemi ne që zgjedhim. Është motra jote prena që zgjedh ferrin ose parajsën, depresionin ose gëzimin. Nëse ajo do gëzimin, le të thotë, a ballat eja në zemrën time. Jezus eja në zemrën time. Jezus eja në zemrën time, thojeni gjithë se cilin nga ju. Jezus shko në zemrën e motër prejnës, të përgjërojmë për ndi. Të përgjërojmë, o Zotë.
Shko në zemrën e saj, Zot. Shpall çlirim, o Zot. Shpall çlirim, o Perëndin, nga çdo lloj fryme e errësirës, nga çdo lloj force e depresionit. Në emër të Jezus Krishtit, nga çdo lloj force e të menduarit negativisht. Në emër të Jezusit. Oh, le të mbulohet ajo tashti me dashurinë tënde, Perëndi. O sa supreme, o sa e mrekullueshme, o sa e plot fuqishme është dashuria jote, Zot. Përqafoje, Zot, dhe shfaqe asaj, Zot. O uroj në emër të Jezus Krishtit që ka motër bekuar të dëgjoj këtë fjalë, Zot. Shkote, Zot, ytë. Thuaj, Jezus, eja, kryu e si im, eja në zemrën time. Bushme me dashurin tënde, më të çliron nga çdo gjendje depresioni. Të shpall të çliruar, të shpall të çliruar në emër të Jezusit, në emër të Jezusit. Dëgjo këngë adhurime, lexo Biblën, fol me Zotin sepse Zoti fol me këtë motër, o motër e dashur, fol me Zotin nëpërmjet Biblës. O, haleluja, të shpall të shpëtuar dhe të çliruar. Amen, motër prena, motra jote. Ka vetëm pak nevoj, vetëm pak nevoj, që ti tregosh asaj bekime që ke përfituar në jetën tënde. Ti tregosh se sa dashurje madhe është Zoti. Nësa jo do, letë më kontaktoj mua në Messenger personalisht. Edhe vetëm pak i duhet, a është totalisht e çliruar, e shpall të çliruar dhe çdo mur që e mban të penguar shkatërrohet në emër të Jezusit. Shkatërrohet në emër të Jezusit. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Zoti e do shumë, Zoti e do shumë, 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 shumë. Edhe kjo nuk është thjesht një fjalë kështu përmendosh. Unë nuk do ta thoja këtë gjë nëse nuk do të ma thosh te Zoti. Zoti e do shumë. Thjesht Zoti na ka lënë edhe me vullnet të lirë. Nëse ajo do drejtësinë, nëse ajo do dritën, nëse ajo do të vërtetën, nëse ajo kupton që sa mirë është me qenë i mirë, sa mirë është me qenë i vërtetë, sa mirë është me falendru atë që të ka kriju, sepse ajo vetë, në trupin e saj, çfarëdo që mundohet ajo, asgjë nuk zgjedhet, as ajo, as kush. Vetëm Zoti, Zoti është fuqia jonë, Zoti është mendja jonë. Zoti, më thoni njëri nga ju që mundej të shtonte një qelizë, që mundej ta bënte hundën, apo përveç të operacioneve plastike, apo bebën e syrit në këtë formë që na e ka bërë Zoti, apo që mundej të shtoj një flok, apo që mundej të vendosë zorrët në një formë tjetër, në një harë tjetër. A mundej dikush nga ju, apo unë, jo, ne nuk mundemi. Alfonsin se ka një provim në balet. Si ka shkuar Alfonsi? Si shkoj ai, po ne jemi lutë shumë për Alfonsin. Është motra që unë i kam thënë për fotografin e Shën Mërijes, që ne nuk duhet të adhurojmë kur, unë do të hapë për të parë, asë Shën Mëria, asë fotografit. Nëse jo, edhe një gjë tjetër që unë e ndjej për të thënë, shë shumë të krishterë, ndoshta kjo nuk është thënë, ose ndoshta është thënë, unë nuk e kam dëgjuar, por unë shumë herë e kam dje për të thënë këtë gjë. Shë shumë të krishterë që marrin fotografi, një fotografi, dhe që është Jezusi, pretendojnë që është Jezusi, dhe adhurojnë atë fotografi. Ajo fotografia nuk është Jezusi. Në atë kohë, nuk ishte lindur ende aparati fotografik. Dhe njëherë është ndryshe, njëherë është ndryshe. Jezusi është në zemra tona. Mos adhuroni objektet, mos adhuroni fotografit, mos adhuroni skulpturat. Zoti ka porositur të mos bëni as fotografi, as skulptura. Nuk është Jezusi. Ajo bebja që është në dorën e, nuk është Jezusi. Ai është një simbol, thoni ju, por unë kam parë shumë që shkojnë dhe adhurojnë dhe e puthen. Jezusi, Jezus Krishti tashmë është frymë e shejtë që vjen tek ne. Vetëm nëse zemra jon hapet, nëse ne themi po Zot, e janë në zemrën time, dhe nëse neve jemi të perëndishëm, nuk kemi më urrejtje, nuk kemi më mallkime, nuk kemi më asnjë lloj thashathemi, përgojimi, nuk na intereson, ja lëm Zotit në dorë armiqtan.
Edhe këtë gjë do ta bëjmë sot sërish, do t'ja lëmë Zotin në dorë armiqt tan. Merret ai, armiku jon, nuk është më armiku jon. Ne duhet jetojmë. Armiku jon është armiku Zotit ton sepse ai lufton për ne. Ai lufton për ne, ai dha gjakun për ne, dhe ai lufton për ne. Në atë kohë ka pasur piktor. E si ka pasur piktor dhe ne e dim që piktori futet edhe nga imagjinata e vet. Apo jo vëlla Gazi, piktori futet edhe nga imagjinata e vet. Edhe neve, a nuk është më mirë që ky Zoti ynë të jetë personi konkret që ne i lutemi, pa i dhënë një figurë të imagjinatës së një piktori, pa adhuruar fotografinë. Një motër bën një lutje për Oliverin, do të lutem për Oliverin, i cili të çlirohen gishtat nga paraliza pas aksidentit dhe goditjes në kokë, gjë që i shkaktoi paralizë. Okej, okay, do të lutem për Oliverin dhe do të lutem për ku ishte që jemi lutur dhe herë tjetër dhe unë e shpall të bekuar nesër në provimin e baletit. Christopher. Është në depresion, po tani ashtu si që dëshironi jo në mendjen tuaj, po jo në piktura në zemrën tuaj, po, pikërisht, jo në piktura. Pra, mos bëni fotografi dhe skulptura, jo mund më ndihmoni me fjalët. Unë do të bëj kështu, çfarë do që unë flas me ju, sepse gjithë shka që flas me ju normal është e përëndishme dhe prej Zotit, çdo gjë që flas, do të gjejmë pastaj, do të gjejmë dhe unë dhe ju e kemi detyrë shtëpia. Do të kërkojmë Biblën ku Zoti flet që mos bëni skulptura dhe fotografi. Okej? Okay? Edhe ju erdhon dhe të mërkurën orën 4, pasi të kam mbaruar pjesën me fëmijët, ju do të shkruani vargjet ku flitet kundër pikturës dhe kundër fotografive. Dhe gjithashtu, do të njëra detyrë dhe detyra tjetër si mësuese që jam unë jap detyra shtëpie dhe detyra tjetër është që do të gjejmë të gjitha ato vargje se si ne të, se si Zoti na ka lënë vullnetet lirë dhe se si ne të lutemi Zotit. Gjithë vargjet se si ka ploto, se si ne të lutemi Zotit, të lutemi veç në argjërim, në përgjërim. Por puna e pa, kur Zoti flet për kundër skulptuar, dhe një është tek Levitiku dhe të tjetë, wow, e kam bajtur mend këtë. Un kam pasur çik probleme mbajtjen mend përmendësh, por un mbaj mend shumë mirë kuptimet. Dhe tani kam filluar të mbaj mend vargjet. Dhe unë do të mësoj këto vargje përmendësh në lidhje me pikturat dhe fotografitë dhe si ne duhet të lutemi. Dhe ju do të më shkruani. Dhe ato që do të kenë bërë mirë detyrat e shtëpisë do të marrin më shumë lutje. Le të kalojmë tani tek djali i motër që ka provimin në balet. Christopher më duket. Dhe Zoti të bekoft motrës që kishte dhe okej, okay, të kthehem edhe një herë këtu. Motrën tonë të lindit alama, po amen, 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 amen. Mua më duhet gëzimi Zotit është forca jonë. Alfonsin, po, do të lutemi për Alfonsin që ka provimin, do të lutemi për motër Natashën, për Oliverin. Përëndi, dashë në emër tjesu si të ndesilë sërishë për prati Alfonse, Zot. Zot, ti e do shumë Alfonse dhe ti e ke bekuar fort përëndi a im. Në emër të Jezus Krishtit të Zot, bëshë Alfonse të jetë një djali përëndi shumë i bekuar, Zot, dhe për gjithë shka të të lutet ty përëndi a im. O, falim derë, Zot. Faleminderit Zot që ai do të jetë një artist i mrekullueshëm dhe ai do të dalë shumë mirë nesër në provim. Në emër të Jezus Krishtit, ai do të dalë shumë mirë Zot. Gjithmonë do të bëhet vullneti yt më e mira për Alfonsin Zot. O Zot, ti e do Alfonsi Zot. Ai do të jetë një burr i denj familja, ai do të jetë një artist i denj, ai do të jetë ai është Zot. Që tani Zot, ai është një djalë i bekuar fort Perëndi, se ti e ke dashur dhe ti e ke zgjedhur. Faleminderit Zot, bekoj Alfonsin Zot. Mbroje Perëndi, shëroje Zot nga majë flokëve deri tek majë të gishtave të këmbës. Në emër të Jezus Krishtit, në emër të Jezus Krishtit. Në emër të Jezus Krishtit, djalit nesër do të dalë shumë mirë në balet. Të gjithë lutuni. Të gjithë lutuni. Çdo frym negativitete,
Çdo frymë që kundërshton këtë gjë shkatërrohet tani në emër të Jezusit. Në emër të Jezusit ai do dalë shumë mirë në provim. Ai do të jetë gjithmonë i bekuar dhe gjithmonë do të bëhet vullneti i të Zot. Në emër të Jezus Krishtit, Alfonsi do dalë shumë mirë në provim nesër dhe ai është i shëruar, i bekuar, i mbrojtur në emër të Jezusit, në emër të Jezus Krishtit. Amen. Faleminderit Zot që ti je do Alfonsi. Lartash të Zotun po të sjell për para të e. Vëlla Oliveri, nuk kam nevoj për, kur unë po lutem edhe për Alfonsin e emër të Jezusit, unë kam nevoj që të jemi të gjithë në një grup dhe plot besim. As një fjet dushimi, ne i themi malit lëviz dhe i lëviz, në emër të Jezus Krishtit, në emër të Jezus Krishtit, për gjithë shka që unë lutëm, themi po dhe amen. Tani po sjellim të gjithë së bashku, Oliverin, të gjithë së bashku në emër të Jezusit. O aty në emër të Jezus Krishtit kërkoj shërim për Oliverin. Shërim o Zot nga maja e flokëve deri te kishtat e këmbës. Çdo lloj paralize shkatërrohet o Perëndi. O Zot çlirim, shërim tani në emër të Jezus Krishtit. Në emër të Jezus Krishtit nuk ka më asnjë lloj paralize të djalit. Në emër të Jezusit. Një mendje e pastër dhe e kthjellët dhe një trup që mirë funksionon për të të shërbyer ty o Zot. O kockat e ti o Zot do të të adhurojnë ty Perëndi. Kockat e ti do të adhurojnë ty në harmoni me njëra tjetrën, me gjithë trupin e ti. Gjithçka funksionon shumë mirë në emër të Jezus Krishtit. E shpallim të shëruar në emër të Jezusit, në emër të gjithë së bashku atë. Në emër të Jezus Krishtit, e shpallim të shëruar Oliverin. E shpallim të shëruar Oliverin. Amen. Amen, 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 amen. Një vit më parë unë kam fyer këmbën, edhe kur një vit më parë, një vit e gjysmë më parë, isha në Baça dhe u thyt komplet kavilja. Edhe kur kam njoftuar e kisha celularin, e kisha lënë pak më larg sepse po bëja një punë aty në kopësht. Edhe e kuptova që kavilja ime është thyrë. Dhe një vit e gjysmë më parë. Dhe jam zvarritur, kam kapur celularin, kam njoftu ambulancën, edhe i thash vajzës time që kujdesu pak për gocën tjetër, për motrën tënde sepse kam thyrë këmbën. Tha, mos e merr me shaka, thashon që e kam thyrë së kërciti, po do të shërohet shpejt. Edhe kur kam shkuar në kur erdhën ato që më morën në ambulancë këtu në Itali, ato ishin shumë të shqetësuar. Wow, e kapni këmbën, mos kimrak dhe bëni shenja me njëri tjetrin që jo është thyrë, po është bërë. Ndërsa un kam kujtuar unë prej kosh nuk isha lexuar Biblën, prej shumë kosh, prej 20 vjetësh. Dhe unë kam kujtu vargjet e Davidit që kockat e mia do të këndojnë, dhe unë kam thënë po, në emër të Jezusit, kockat e mia do të këndojnë. Kur kam shku në spital, këtu në Itali, në spital kam, është Jezusi, kryqi i kryqëzuar. Edhe unë po lutesha në dëshpërim e mërzitur se tani çfarë do bëj një fëmijë i vogël, një vajzë tjetër në shkollë, vajza ishte një vjeç e gjysmë. Vajza e vogël. Edhe po lutesha dhe aty më janë kujtuar që unë nuk do t'i lutem fotografisë. Dhe i kam shkruar te pastor Akilit në ato momente, se ende nuk ju njihja juve, ende nuk isha njerëz që të flisja kështu kaq pranë. Edhe kam shkruajt pastor Akilet edhe kur erdhën ato doktorët edhe unë po lutesha Perëndin në emër të Jezusit edhe tha çfarë je duke thën? Edhe thashë jam duke u lutur ta po nuk ka të bëj lutja këtu tha çfarë i ke bërë ti këmbës tha? Është thyrë komplet. Edhe thashë unë s'ka gjë do të shërohet komplet. Edhe kur unë kam firmosur që po pranoj të futem në operacion, doktori më tha që ato më qëndrua shumë pranë. 2 ditë, 3 ditë, aty pritëm dhe radhën e operacionit, më tha që thyrja shumë e madhe, tha, edhe ne do të bëjmë maksimumin, por unë nuk di se si që ti do ecësh, por nuk kemi siguri sepse është dëmtu një pjesë e kaviljes ku nuk siguro, por kjo gjë nuk duhet të dëshpëroj. Mjafton që neve do ta vëmë në funksion këmbën tënde. Dhe unë thash, unë nuk do të çaloj në emër të Jezusit. Dhe gjithçka do të bashkëveproj për mirë. Në emër të Jezus Krishtit.
Edhe kështu ndodhi. Operacioni ka zgjatur gati 3 orë. Dhe un kam dhe unë alë që 20 dit, por në të njëjtë të ndi që unë kam thyrë këmbë, në të njëjtë të ndi burim shko në shpi dhe kam betur i paralizuar komplet këmbët e ti, shpina, a i nuk mund, nëse kur porositën pa të rica, ja, kujto burim, bëj gati Jezusin, bëj gati një varë nga Biblia për t'ja thënë, a i sa përra telefonit, edhe kemi mbetur të dy në shtratë, por nuk janë ndërzuar, edhe doktorit tha që mund të mos u shqetësoni, mund të zgjasë pak kjo rikuperimi, mund të rrish pak muaj në paterica. Paterica që prostitë më shumë i donë të burri im, sepse unë ashtu zvarë në atë këmbën malçi, mund do asha, por lavdi zotit që vajza tjetër nga ka shërbyer, dhe të 20 ditët që unë kam ndjerë, dhe i kam ndjerë në i paralizuar komplet, por zotit nga ka shërbyer të dy, unë kam hequr paterica shumë shpejt, ndoshta për një muaj e gjysë, unë nuk qaloj, unë kam, kam tre hekura në këmbë, por askush nuk e vëre, unë vesh sërish taka, është zgjuar vajza ime. Unë vesh sërish taka, unë kërcej sërish se mama përqa shumë të kërcej. Oh, halleluja, what's the problem? Oh my gosh. Ta një stifë jërë zjuar. Edhe unë ju bekoj fort. Ju dua shumë.